Dajnë e mirë ja vloshtë. Apo e përdur në fund viktimizimin si mënyrë për ta shplarin margin të në fund të lojë? Fix! Si për më të mu viktim! Djali mirë, a? Ti djali mirë. Asne pikë. Asne pikë. O përse e mërzit, o përdo? O bëc, a të thashe, je shumë vorë me kalëzum shfar djali. Okej. Por së do të thash, prej të lëjnë. Sko mënaj tjetër qikë që me u gjumë, tash? Jo, mënaj që leuja të arë dhe... Hajde tash bona djali mirë. Bona tash jo, djali mirë. Djali mirë delikatë, në fokus është. Me ty s'mon me luj, se ti e më shtu. Me mu jo, se absolutisht. Po, për mos arrojmë që lojën e bërë buci me Santin. Ke bërë Santin. Me s'mon me luj, se ato alë pas pajtë. E trajtoj buci Santin si deshë. Në më ka me luj. Për edhe për këtë pjesë, kom dyshimet e mija që një thëmë për jashtë. Po. Kanë thënë që jem po. Besi o honi vetëmi, që s'ka pranu, mu honë atë mesë. Thisht u honë shok për një me u honë. Në fakt. Ju kanë gjithë mua beti. Unë e kam të digjuar këtë, që Santi ka thënë, Ylli nuk është këshu jashtë, diçka e tjetë. Po, unë e di që Ylli është shumë një mirë të një. Vetë një Ta që e kom taku një herë, në optik të kënë. Bo, që aki najsa me thonë? Jo, më rëtë është të gjithë. Në më thënë nuk për e bërdorë si vloj. Okej, vazhdojmë. Asë si për shplarë jansë. Hajde, tjetëra. Shumë e shkurt ishte kjo dhe ishtë pëtoj shpejt. Edhe ne që se pyto më keqë.